Problematika e rrugës Tel Haçela, e njohur edhe si rruga e Stanit, ka qenë në fokus të kronikave informative të televizionit Adrianet. Një segment ku përveç mungesës së sinjalistikës rrugore dhe ndriçimit, mungonin edhe barrierat mbrojtëse, të cilat e shndronin atë në vdekje prurës. Vetë banorët e zonës e konfirmuan këtë fakt, duke dëshmuar se një person kishte humbur jetën në një aksident në këtë rrugë. Problemi kjo rrugë duan të dohet një dhe ngushto rruga dy. Atë poshtë, ku vjen disbet poshtë. Nuk kalojnë dhe kanamajt, kanë zonë gjë rrugën, te ku kalo. Po, këtu duhet këtë barjera mbrojtëse? Duhet. Qështë e ti? Ti, aty o e gali, mam. Edhe i ka hik. Si... Nuk këtë aksidente? Po, di që plak ujtu. E për plasën me makinë, nuk kaloj e hovën në tokë. Mjetë. Edhe i vjetë nuk me të ndonë me gjë. Pesh kop ka kalu shumë i ditë. Vend të zjevare ka putë me shpëci, ka vra. Pasurimi i kësaj problematike ka qenë ndjeshme për qytetarët në televizionin Adrianet, ka sjell dhe reagimin e ndërmarrjes rruga. Para ditën e sotme punonjësit e saj kanë vendosur barrierat mbrojtëse në këtë segment rrugor, duke i dhënë zgjidhje një shqetësimi të vazhdueshëm si të këmbësorëve, ashtu edhe të drejtuesve të automjeteve. Një fitore e vogël e televizionit Adrianet në shërbim të qytetarëve dursak.